Par ti që bën punë të mira dhe derdh për ditë energji ndërtimtare për Shqipërinë, ka vetëm një, Partia Socialiste. E dashur Elena, unë ndoqa me vëmendje fjalën tënde dhe me thënë drejtën u surprizova sepse si hera e parë përballë një audiencë kaq të madhe bëre vetëm një lapsus dhe paga minimale 400 euro 900 euro, ndërkohë që është 400 euro, ishte paga mesatare 900 euro, po një lapsus si vetëm në gjitha të fjalë ishte impresionuese. Bëj përgjithsisht parashikime të rezultatit zgjedhjeve dhe përgjithsisht më dalin, sepse i bëjmë së bashku në grupin që merret me anketimet e opinionit publik rregullisht, por megjithse nuk di të bëj parashikime për jetën e dikujt dhe as të hedhfall, po ja lejoj vetes një parashikim që koha do ta tregoj, mbase kur unë nuk do jem më dëshmitar i kësaj bote. Ti, Elena, një ditë me shumë gjasë do jesh këtu ku jam unë, kudhejse e Partisë Socialiste. Me këtë që thash, sa po ta kam hapur një problem, se nga ky moment ti hyre e panjohur edhe e buzqeshur, kur të dalësh do kesh shumë sy që nuk do të shikojnë me dashamirësi. Por këtë konsideroje si një favor, favorin e parë që po ta bën partia, me që the që s'ke pasur asnjë favor, sepse kush nuk ka shumë kundërshtar dhe nuk përballet me kundërshtit mëdha në rrugën e vet, nuk gjitet dot maj. Do kem dëshmitar Pandi Majkon kur mos jem më, se Pandi është i vetmi i pavdekshëm që kemi këtu. Dhe kur Elena të bëhet kryetare e partisë, Pandi do dëshmoj për para generatës X, që e ka thënë dikur njëri nga ata, më duke se ishte Edi Rama, se kush e di se sa do këtë përcjellë në sharë apo në tufinë, se është dhe mikë me Lalierin edhe ja gjenë varet aty ku do. Modra dhe vlezër, më vjenë sinqerisht mirë që falë një punët mirë, të bërë në radhë parë nga sekretari i përgjithshëm,